Kryetari i Shërbimit Informativ Shtetëror, Fatos Klosi, deklaroi se në vrasjen e Azem Hajdarit ka edhe motive politike, të cilat sipas tij do të vërtetohen me kalimin e kohës. Gjatë një raportimi në Komisionin Parlamentar të Rendit dhe SHISH-it, zoti Klosi nuk ka dhënë detaje rreth këtij pohimi, i cili bie ndesh me përfundimin e gjykatës se Azemi u vra për motive hakmarrje. Nuk ma përsi për motivin politik, po jo, ashtu si mendoni ju. Unë do të lë të hapur, është bërë një gjyqë tani. Unë i referohem gjyqë fare fëllajnë. Por, dhe prokurorën... Në vonë historia do meret me të probleme dhe do tajnë motive të tjera politike. Të tjera politike. Në besoni mua. Shefi i shërbimit sekret ka sqaruar më pas në detaje pozicionin e tij dhe të institucionit që drejton në lidhje me vrasjen e Hajdarit, takimin me Ismet Haxhinë si dhe pamundësinë për të arrestuar vëllain e tij, Izet Haxhinë. Ne me datë me një shkresën numër 836 të datës 16 maj 98, vrasja është 2 shtatorit, unë në majtë 98, i kam shkruar ministri të rendit, zotit Perikliteta atëhere, edhe po e citoj se ish shefi komisariatit të ropojës, Fatmir Haklej, shprehet se njerëzit e mi kanë marrë 18 plumba. Në bazë të kanunit ne do të vrasim 18 vetë. Deri tani kemi vrarë 9. Kemi për të vrarë dhe 9 të tjerë. Në mes tyre dhe Azem Hajdarin. Ne i kemi dërguar fjalë nëpërmjet lidhjeve të tij disa herë. I kemi dërguar telegrame për raste vdekjes për të ardhur në Tropoj me qëllim për ta vrarë, por ai nuk ka ardhur. Pasi të vrasim Azemin, ne do të ikim në Belgjikë. Eshim të qartë që Izeti do ishte një element jashtëzakonisht i rëndësishëm në gjykim. Hajdari. Prandaj, unë pranova në qastë. I se të u pendua, mba sa kosh, kishtë më shumë frikë se bile në thadhe, është syrë në përmë, lajtë vetë që ka ajë shumë gjera mbi kurinë sa nuk do të avdente të rime bënda një tjetër. Edhe në bëllu të po. Taq, është gjithë historia me vëllezit Hajdia. A keni informacion që aji, unë di që aji ka qenë i fshehur në Itali? Unë kam informacion që ka qenë i fshehur në Kosovë, e kemi ndjekur në Kosovë si shërbim, e dim ku kam ndritur, por ne nuk kishim asnjë mundësi që të realizonim ka ndërhyrë po nëpërmjet forit. Të flas më shumë po dëshëm. Jo. Jemi lutur forit, merrni shikoni ka dokumenta, jemi lutur italianëve, se ishte në zonën italianëve, ishte në zonën Gjakovës. Deputetët e opozitës i thanë zotit Klosi se atë e implikonte takimi kok më kok me Ismet Haxhinë, por zoti Klosi tha se ky veprim ishte bërë me shumë kujdes pasi ai tashmë disponon të dhëna sipas të cilave nga selia e Partisë Demokratike janë bërë telefonata me Ismetin në burg para se ai të deklaronte planin e supozuar për vrasjen e Berishës. Në fund zoti Klosi tha se rruga e opozitës për të ardhur në pushtet duke goditur institucionet nuk ishte e drejtë. Ne kemi informuar shtetin, jo prokurorët.